Ka qenë të kënë të Veklane dhe kam marrë intervjist prej meje dhe dhe mund ka bu kërështar pas taj dhe kam hap internetin dhe kam pytu njerëz dhe kam dëgju dhe... Që që, është për qëllë pëse shumë njerëz dështë ta nuk e din ka nevoj me asëqaru. Po, se vetë se kemi edhe pytje të tiltë të... Po. Qka më ndonë hoxha për zhurmën që është kryuar në krye qytet? Po, e, po, sigurisht ka pytje, po. Në natën, cilë ditë ke? Të martën. Të martën, po. Dhe me tha natën e të smërkurës. Pa. Po, mes të martës, smërkurës, diku ka me njëzë është ndëgju një za begi madhë në qytetin tonë. Për leqë ndëgju të këni. Po, për fillimit janarit, është duke të faqër shumë vendën e përbut. Shumë vendën e përbut dhe është i njëti za i njëta zhurëm. Në thonë drejten, këtu sene mas pari nuk janë fërtët për t'i besuar, sepse sot mediat manipulojnë shumë interneti, ku diu njerëzit manipulojnë. Andaj ne nuk kemi nevojë për të më lodhë me to. Por, një gjatë që është të sigurt, është të sigurt se Allahu Azza wa Jall qënë që ka të danë, aj qënë që ka të danë. Allah i madhruar qënë edhe që themi ne me ligje tona dukuri binatërore, dukuri që janë jo normale, jo të zakanëshme, se kurse të sënamat, të tërmetet, se kurse në zonje djelit të hanëse, që nuk jenë të rëndëm ta, nuk jenë përdiqme, nuk jenë zakanëshme. Qënë Allah, Azza wa Jall, qënë Zoti. Dhe Allahu, prej një qifti bashkëtorë burë dhe gru, Nuk jafë qënë fëmi, qënë furë në shtazës. Laj, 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 laj. Ka du, laj. Allahu deshti. Allahu deshti. Dhe atje qënë i fëmi me dy krena. Dhe qënë dy trupa me një kry. Allahu deshti. E ka thonë Allahu, vëma nërësilu bile ajati, illa të khvifa. Ne nuk dërgojmë ajat, argumente. Këtu në argument të shtes, argument të rëndam të atë për dëshmikime miliona, shtë është fëllim qatë prekë, qatë shëfsh, dëshman se Allahu është krijus. Kje karri që mi ullur në te, dhe kje gjibe apo palë që ka më në veshur, dhe kje orë ndorë, dhe ku dihune, a nuk dëshman së është një mjeshtër? Ka erkja, dhe të bo. Po nëse kje nuk e bo vetë, dhe kje këmish nuk e bo vetë, dhe kje karri nuk është bo vetë, dhe këtë avalin këtë dronë nuk është bëhë vetë, e të shëbohë këtë djelë këtë hanë vetë. Kuj një e mush të menën bërë. Te mush më ndërë mu menën për nësën të vogël, se ora bëhë vetë, i vogël, do më arhële më të vogël, mërë në mësën më të vogëli këtë dënja, mërë kemi këtë tënë, mërë shka thonë Allah, qërë Allah që që shisë fidanë? Thëtë, Allah e zogjër, krejt krijesat e zotit, krejt idhë dhe statuja që adhërën për Allah, po edhe njerëzit bashkë, letë mundohen, leta nëzirën ushqimin që ka shtimi i zangoj, leta këthejnë që shka qenë gjendën për pashme. Leta kryojnë me fjallë fjallur tjetër një kokër grunë. Ka rritë që kënë të asatë dushë. E ka marë mizën, leta kryojnë një mizë. Nuk më në kryojnë mizën, kryo mizën. Hajtë kryo. O do marë më të vogël hale, po bërrejse, do më të madhe, kryo. Dhe jo të mkaqë, për edhe të që ashtë një zangoj, le të këthejnë gjendën e maherëshme. Dhafët talibë vëllë matlub, i madhruar është Allahu. Thët është i dëpt, i pa aft, edhe njëri ju, edhe të që adhërën ti, që pëthu zëtë. Kërejt një njëmë, kërejnë një qëka. E për më thua kërju këtë gjithësi pej vetëve ti ju, ti trendi. Të pasha zotin nuk jenë tukët zotit. Edhe venëve të gjehnemi ki. Trend brej, trend, të që mendon, njeri ju, cilë dhe të kryu, po të mëshma mendin mu se o kryu këtë rrik vetë. Pra, Allah dërgën argumente sot dush. Ofi e në fësikum, vetë vetën e juaj, në qilë, në tokë, në gjithë këtë gjithësi, e në ujë, e në bari, e në pëmë, e në pëmë, e në lisa, këtë dush, këtë dush, këtë dush, argumente që në Allah. Azogjër, e natën, e ditën, e vdekin, e rinjallën, e lindjen, e pleqerin, e hajte, hajte. Por me gjithate, këto e në të rëndëmta. Argumentet e rëndëmta për njeri unë shkurt pëmps, buhen te për të natëshme
dhe nuk javën rrët veshën. Për atë arsye Allahu i madhruar na tregon, më bën halal, por do ta zgjasim në 3-4 minuta 5. Prej kohës së Nuhit e radhës deri te koha e Muhamedit alayhis salam, kjo është periudhë mijëvjeçare. Sa herë ka dërguar Allahu pejgamber te një popull X populli. Gjithmonë ai popull e ka parë nga një shtrye fillimisht, ka parë nga një shtrye pjesa dërmuese, kanë besu pjesa e vogël. Ata që kanë përgënjështru, veç anë ti ka qenë paria dhe të meqme, që të na, gjithmonë, bre, gjithmonë, paria, e pari, këmë po fjallë pari o dheci, por dhecat, njerëzit me emën, njerëzit me famë, njerëzit me pasoni, gjithmonë, kështu ishë kanë prej krimi, dënjas, njerëzit matë këqinë, tokë, zotët ishën kanë paria e njerëzve dhe njerëzit me emën. Dhe njerëzit matë butë, matë mirë, ma afer kanë qenë fukarat, shteresat e ojta. Për atë arsye, në vërtetu këta se dhe dikush se ka hoxha mirë, që t'ka lëzisht ashe kam njëra se kam. Në kohën e pejgamberi tonë, alehi salatu e selam, mbreti i Bizant, perandëris Bizantini Herakliu. Herakliu e mësojna për shkolla dhe sëtë. Herakliu është mbreti i cili ja ka dhonë famën, e ka ndërtu tamëm në formën më të mirë shtetin Bizantin. Në shtetin Bizantin. Ka nej 30 vjetën pushtetë. Kër është dërgu pejgamberi alehi salatu vë selam, pejgamber, dhe me thanë shikull në shtatë, a i ka qenë në pushtetë. Në kohën e tina është gjëru e shumë përëndëria smane. Dhe përëndëria smane, përëndëria bizantine, ka reformë të më ka buaj në shtrije më smarë më kohështë. Në ka qenë njëri madhë, vërteti madhë dhe kërënohen bizantin të dhe krishtartë me ta. Edhe fenë ka dashtë shumë, edhe ka ngritë shumë, po edhe shtetë ka ngritë shumë. I ka bashku dy faktorët. Pejgamberi dërgon një letër atina me thirrje në islam, sikur se mbretëve tjerë. Ai kur e lexon letrën, thot prit pak. E thirr, përpasi e lexon letrën dhe shef se letër e madhe koka kjo, dhe kjo letër këtu fjalë më dhajnë për një njeri të madh. Dhe e thirr thot gjumna në një grup, një delegacion njerëz ku të mundi që rrin me të një jofi bimni këtu. Dhe dan Zoti rastisht, do të thonë rastisht qillon e Bu Sufjani, në afrin pejgamberit me karavan trektar në Sham. Sham është në Damas, Siri. Ka qenë perandërin Bizantine. Dhe kapin shtetit, policia, thënë një për Mekës po, e një për Muhammedin po po, hajde me neve, komplet tla për të këtë mëreti, kërkë rrasin palat mëretit. Edhe mëretit të zëtë një, pa e këto. Ona kom e të bërë dësa pyqe ty për Muhammedin atje. Me bu më mërajt diqka, diqka i krytë. Ju gjëmati, ju shokët e tina këni mërajt mrapa. Si të randë qka kë, vëshë bëna me shajmu që jo, e në reqën e këtu. Se këtë thëtë masane, këmë deshë me rajtë, po së këmë gëzu se këmë pata për masë, jem të utë. Dhe në mes tjera shaj thëtë, për pejgamberin, a lejë se latë sënë, kush po e pasën, këtë një për ceki, a po e pasojnë të pasërit, a të varëfërit, a shtresa e lartë, a shtresa e ollët, dhe të valla shtresa e ollët, dhe të varëfërit. Thëtë, kështu ka qenë traditë të tonë pejgamber të mëhershëm. Ka qenë të Isa, ka qenë të Musa, ka qenë të kretë dy njënja. Pra, shtresat e ullëta jenë ma shumë rrugë zote, shtresat e nalëta jenë ma kërkon. Letë më lidhën kretë njerëzit e kësaj dy njënja, që ta qenë të nalëtë, po edhe të tullëtë, të të kushtë kjo shkenzë për para kësajna, për para këtë në sfida, për la ilahe illallah, Muhammed Rasulullah, i madhe Allah, ka sjellur fakte dhe argumente sa të dush, por ja që njerëzit pak mendojnë edhe pak logjikojnë. E Allahu sjell nga njëherë dukuri, të kthehim atë ku kemë, të jashtë zakonshme pak. Pra ta theshin pejgamberëve të Zotit, bënejte argumente. A nuk e sheni tokën, thënë të Nuhi, alayhi salam. A nuk e në shefni qillin, a nuk e shefni shiju që është bjen, a nuk shefni që është lindë juve Zotit. I shëllë të logjikshme, nuk ka nevoja të për shkencë, për shkollë. Ta thënë njëjë, të sinat qëka tjetër. Të Shoajbi, të Hudit, të Salihit, të Ibrahimit, të Lutit, të Erengsht, të Marat, të pejgamberi ju. Sëllë në qëka tjetër. Thënë Salihit, në qëka bre... Qëka? Vështë ju tek, ju tek. Që ki gura, pëshë gura në madhë që për para, po. Lutë të zotën tonë le del për gurin i deve. A, po për deve dojnë. Edhe kje deve me dojnë me barë. Edhe me mirë në që ta me leve. Vështë këtë, mja futë këtë. E me bu me dojnë. Me bu me dojnë, a besëni? Pa, këna me të besu. Vështë ju salihi, hini namaz, alehi, selam.
E po falet e pelut Allahun, e pelut, e pelut, e pelut Allahun, azze u gjel. Dhe qakuri, la ilaha illallah. Dhe doli devja, o zët. E përshkru në Allahu disa vende në Koran, tregimin e Salihit. Amo, qatë shumë ju hidhru Allahu ati populli pastaj. Doli devja, dhe doli me bar, dhe lindi me njëherë. Dhe atë shumë tamë që të këtë devja, krejt, fisi, krejt populli e milshin dhe pejsojnë e peshin tamet. Por ata, ata të malkuar, gjelezun, dhe numër e besoj, një numër sahi e besoj, por pjesë dërmuse nuk e besun prap. Thanë për pjathejmë kamen, pse? Për ne pin ujt, a e pin të ujshëm, edhe a thin kamen deves. Kër a thin kamen deves, i gjunë edhe me thike për mysin, brime se deva bërtet shumë, brime deves a... O, Zot. Dhe sigur se deve për të rekë vërejtjen dhvogli që ik të hëpë, se unë e hangër. Se dhe shtaza komunikon me shtazen. O, Allah, kër e pas alihi. Tho, popullë ja. O, popullë ja, mi këmë thamë se për ek një deve. Se kjo është shenja fundit, tha e kini tri dit a fatë. O, Zot, ja. E kini tri dit hani, pini, qka të dëni bëni, mas tri dite e shenë. Vesh 3 dit e kini afat me jetun këtë dënja o krya e pun nuk ka me ju e besed më nuk ka dhe 3 dit qa që buon i madhe Allah zë u gjen ditën e par than o të ten kër i tha nesër me kër e qënë me njës kret njës të pan për shën gjëtër i ftyrat si kanë që kanë pas për para i kanë sku që ftyrat që ka bëhat, shkaj që e ditë, për njëhin një, e ejte, ditën e prante, ju kanë bëhë ftyrat e kuqe, krejtën saba, që ka bëhat, shkaj dy ditë, për njëhin të ata shëta, Salih nuk komunikon me ta mo, o kry, ditën e të të kërën qënë saba, ftyrat e zeza o zëtë kërbë ju ka Erdhe dënimi Allahu ta zëvë gjelë që cikë zotë në kërani me pasku, e këshumë bëtë tim në veti, i boni Allahu rrashme tokë dhe ila ernek dhe moster edhe sad, me shkull nga dishullin arabik, janë shtepijat e tynë në kërsh në kodrat më dha, 100 metra për pjetë, e kanë bëhë kodrën, shpele mrena, qashtë më dhej dhe gjigantët që kanë qenë, dhe kanë thonë, psa ka kush matë mesi sa na imë bota, gjigantët më dhej, kanë i tuka 600 vjetë, por Allah i bënë në rafsh me tokë. Pra, i dërgaj Allah shenë, jo të rëndam ta, se lëpen. Në tyre njëri jute, shëqev, sa të mbot, këtë sotit, kemë argumente sa të dush. Për shëvët kemë e të të shme linë djelën ka përëndimi. Pa mirë djelën, njës të shofin për dytë. Fëmija shofin, pleç të shofin për dytë, musliman, të shofar të shofin normal. Po hec, po leviz. Se njënë ka dalën tokën, pa dalën djelën. Po, a toka leviz, djelë ka dalë. Njëherë ndodhë njëtë, vështë njëherë, djelë ka me linë nga përëndimin lindje, me shku. Qëkak, po njëti djelë është, që ka ndryshun të ashtë, ja, qëka ka njeri në këtë dënja i madhe vogël, këtë ranë të botës më, s'ka fjallorë më, s'ka fjallë më, të shokuar, pse, pse panë dhe qëka të pazakanëshme, a më dhe qëka shumë të madhe. Pra, edhe kje punë e zanit, punë e zërë, zhurë që në Mu për ma kujton, nëse ka ndodhë dhe që ka për mësë pas të ndodhë, ma kujton zhurme në cila do të ndodhë kër të fryhet boris, para se të bëhet kiamit, kër gjekoja kiamitit. Që ka thonë Allah edhe fryhet surit boris, fësa i ka men fësë samavati vë men fëllë ardhë, ila men shë Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Shumë ulema kanë thonë se fryhre boris është tri herë. Herën për ty në dhe bënë këthiri, herën e par, një historian të njofor, herën e par i fryhet, në qaqë zhurëm e madhe, ndihet në tokë, sa që njerëzit, qa ka bëhet, qa ka bëhet, edhe më nuk ka kush, në trekt cirek që më në bënë, qaqë panik i ka plën njerëzit, zhurëm e madhe, zhurëm e madhe, por nuk i mbyt njerëzit, e dyta pastaj, vdesin njerëzit, edhe shkatërrot këtë gjithësi, në tretën, rinjallën njerëzit krejt, për ju dhe, këto faza janë, A me momentin e parë, kër i fryhet Boris, surit, fillën kiameti. A të fillëj kiameti.
ما هرت يو e kjo zhurmë ma kujton mua po kur të bëhet zhurmë e madhe që këtë kryes atë Allah dhe të në dëgjojnë sa që ka në hadith edhe shejton t'ikin të më rruhen me lasht e kapin ku pashkani ku pashkani për ik për zotit jaja këthau këthau nuk iku me ik për Allah e Allah ka thonë fe ferru ilë Allah ikni të Allah ikni të Allah shkani të Allah të më ledhin me në blazën dhe motra të këthihëm zotit Të këthejmë Zotë se Allah për në dërgën shenja për ditë. Të këthejmë Allah. E ti përmërsim lidhje tona me Allah. Mas mirë të në qëtë. Mas mirë të në qëtë kërë kena lidhje të forë të raport të mira me Zotin të. Mas presim dhe të në vje me latë që avdekes me në marë shpirtin se bohët dëvan la ilahe illallah. Allah në amë shëroftë, në drejtoftë, në uzoftë.